Nëse qeveria do të bënde detyrën që i takon, krye familjarin djel nuk do të kishte humbur jetën. Kolekte e tij bëjnë të ditur se minira është jashtë çdo kushti minimal të sigurimit teknik. Kolegët minatorë të ndjerit thonë se inspektorët e ministrisë nuk kanë kryer detyrën që u takon dhe dyshimet e tyre të bazuara janë për neglizhencë me dashje në këmbim të ryshfetit. Emërimet politike në repartin e inspektim shpëtim minierave, heqja nga puna e specialistëve, ka sjell rënien drastike të profesionalizmit. Dhe kur kjo tragjedi ka ndodhur në minierën, e cila mbahet ndër më të sigurta teknikisht, imagjinoni se çfarë mund të ndodhë në minierat e tjera. Të gjithëve na kujtohet përpara zgjedhjeve se si ishin bërë minierat pelegrinazhi politik i Edi Ramës. Ai përbetohet ditë atë ditës se do ta ndryshonte statusin e minatorit dhe do të krijonte siguri për jetën e tyre. Asgjë nuk ka bërë, gjendja është përkeqësuar dhe numri i viktimave është më i madhi në 24 vitet e fundit. I bëjmë thirrje prokurorisë të hetojë me shpejtësi seriozitet këtë rast. I gjithë dokumentacioni repartit inspektim shpëtim minierave për rastin e Munellës duhet bërë transparent. Përgjithësisht kësaj tragjedie